Mirëmëngjes, jemi sërish me ABC-n e mëngjesit, ora shënon 8:03 minuta, sot është e premte, data 1 maj, kemi nisur një muaj të ri, por ndërkohë debatet, vëzhgimet, tezat, polemikat në lidhje me kurimin e koronavirusit vazhdojnë. Tani, ashtu si që thash qysh në krye të këti programi, unë do të kemë mysafir, doktor Gianpaolo Palma, i cili është kardiolog të në Poliklinikën Universitare të Parmës. Aktualisht, a i është drejtori i Qendrës së Sëmundjeve Kardiovaskulare, Trombozave, gjithashtu është i akredituar në shërbimin kombëtar shëndetësor në Nocera Inferiore, që është një ndërmarje shëndetësore në Salerno. Doktor Gianpaolo, buongiorno, benvenuto në ABC-n e mëngjesit. Allora, buongiorno a tutti i telespettatori e grazie per l'invito. Grazie a lei. Faleminderit për ftesën. Allora, io comincio con le domande. Abbiamo fatto un patto, io faccio solo le domande. Non faccio interruzioni non necessari. Pra kemi bërë një pakt me doktorin, nuk do bëj vetëm pyetje, nuk do të bëj ndërprerje. Quali sono le nuove evidenze in Italia? I dati delle prime autopsie in Italia, quali sono? Pra cilat janë të dhënat në Itali dhe të dhënat e autopsive në Itali? Sì, l'Italia dopo la Cina è stato il primo paese al mondo a subire la violenza di questo coronavirus con più di 25.000 morti. Italia ka qenë dyta mbas Kinës që ka pësuar dhunën në këtë virus me më shumë se 22.000 viktime. Oggi abbiamo diversi dati da reperti anatomopatologici di tessuto polmonare prelevato dai pazienti deceduti per Covid-19. Aktualisht kemi të dhëna të reja, janë nga materiale që janë marrë nga mushkërinë të viktimave të Covid-19. I dati in Italia confermano che la malattia, fino a un mese fa, 40 giorni fa sconosciuta, comincia ad essere più studiata e ad essere molto più conosciuta. Të dhëna të tregojnë se një sëmundje që deri 40 ditë më parë ishte e panjohur për ne, tani është bërë një faktor i njohur, di më shumë, kemi studuar më shumë. Premetto che nessun medico in questo momento al mondo è il massimo esperto di coronavirus 19. Për leonë të them, se për momentin asë një mjek në bot nuk mund të quaj vetën ekspert të koronavirus të aktualisht. Ma da queste prime osservazioni e dal confronto tra noi medici e ricercatori... Por nga të dhënat të para që ne kemi krasuar, të dhënat që kanë bledhë mjekët dhe shkenstarët, si comprende che non è una malattia che colpisce solo i polmoni, ma è una malattia multiorgano. Kuptohet që është një sëmundje që nuk godet, nuk prek vetëm mushkërit, por është një sëmundje që godet një pjesë të madhe të organeve, organe të ndryshme në varësi të pacientit që infektohet. Fondamentalmente sembra una disfunzione endoteliale diffusa, quindi una malattia di tutti i vasi sanguigni diffusa a tutti gli organi del corpo. Prevalentemente in fase finale ai polmoni, per cui i pazienti vanno in terapia intensiva e molto spesso vanno incontro ad exitus. Kryesisht, vjetëre që është një sëmundje që duke qarkulluar me gjakun, e ka më të lehtë të prek organet të ndryshme dhe faza e fundit të këtë virus është tek mushkërit, siç kemi vënë edhe të pacientët që kanë përfunduar në terapi intensiva. Il virus fondamentalmente utilizza due vie di ingresso all'interno del corpo umano. Il virus përdor dy rrugë kalimi brenda trupit të njeriu. Una prima via, quella che si pensava fino a un po' di tempo fa e soprattutto in Cina, era quella dell'ingresso attraverso i polmoni, quindi attraverso l'epitelio respiratorio polmonare. Rruga e parë, se që vërë edhe në pjesën më të madhe të rasteve në Kinë, ishte ajo hyrjes o virusit brënda trupit të njëriut në përmjet mushkërive. A livello polmonare, quindi c'è questa reazione immunitaria e infiammatoria abnorme con rilascio di tossine infiammatorie, di citochine. Në nivellin e mushkërive, pra kur virus të prek mushkërit, reagimi i parë që ka trupi është pikërisht infeksione.
per cui il paziente non respira più e va in ventilazione e terapia intensiva. Dhe për pastaj pacienti nuk mund të marrë më frymëlirisht dhe detyrohemi që ta shtrojmë në terapi intensive për ta ndihmuar me anë të aparatëve që të marrë frymë normalisht. Questa però sembrerebbe la via che viene in un secondo momento. Por, kjo duket sikur është ajo që ndodh në një fazë të dytë, pra nuk është faza e parë e prekjes së virusit. Dalle prime autopsie emerge che il virus attacca prima di tutto l'endotelio e quindi la parete dei vasi sanguigni. Nga autopsitë që kemi bërë deri tani, duket se virusi fillimisht godet venat e gjakut. Con conseguente coagulazione intravascolare disseminata atipica, Duke shënuar mpikse gjakur në pjesë të ndryshme të che trupit. cominciamo a chiamare malattia coagulativa da Covid-19. Dhe ne kemi filluar ta quajmë si sëmundje që shkakton pikse në gjakut si shkak infektimit me COVID-19. E il virus attacca i recettori che chiamiamo ACE2, molto conosciuti da noi cardiologi, che sono localizzati sia a livello del cuore, sia a livello dei polmoni e sia a livello dei vasi, quindi attacca la cellula vasale tramite il recettore ACE2. Virusi godet fillimisht ato që ne kardiologët e dimë, pra fillimisht godet zemrën, pastaj godet mushkërit dhe godet dhe venat e gjakut. Janë tre objektiva ku virusi sulmon një pacient, një të infektuar. Con conseguente disfunzione, cattiva funzione della parete protettiva dei vasi sanguigni. Duke shkaktuar një humbje të mbrojtjes, një zbehje të mbrojtjes që zakonisht venat e gjakut kryen, kanë së funksion. Danneggiando i vasi sanguigni una ipossigenazione, una scarsa ossigenazione quindi di tutti gli organi e non solo dei polmoni. Duke dëmtuar në këtë mënyrë venat e gjakut dhe duke paksuar ndjeshëm nivelin oksigjenit në përgjithësi në trup, jo vetëm në mushkëri. Con conseguente shock diffuso a tutto il corpo umano, quindi una malattia multiorgano e non solo polmonare. Duke shkaktuar një gjendje shoku, e quajmë ne, në të gjithë organet e trupit. Prandaj nuk mund ta cilësojmë një virus që godet mushkërit, një virus që sulmon mushkërit. Ciò era evidente già in Cina da diversi studi del dottor Tang. E poi confermati da esami anatomopatologici in Italia. Kjo ishte qartë që në fillim nga studimet e shumta të kryera në Kinë, por që pastaj u verifikua, u konfirmua dhe nga studimet dhe kërkimet që kemi bërë dhe ne mjekët në Itali. Ciò è stato osservato dopo l'Italia da diversi ricercatori nel mondo. E ultimamente è stato pubblicato anche una delle più grandi riviste di medicina mondiali, The Lancet, il 17 aprile del 2020, dalla dottoressa Susanna Varga del Policlinico Universitario di Zurigo. Pas Italisë u studiua edhe nga shumë mjek të tjerë në të gjithë botën, duke përfunduar me një studim të publikuar në një nga revistat më prestigjioze mjekësore në emër në mjekës nga Zyriu. E in una nota della Società Europea di Cardiologia si considera emessa qualche giorno fa, cioè tra virgolettato, considerare l'anticoagulazione a dosi profilattiche standard in tutti i pazienti ammessi con malattia Covid-19. Një shoqata e njohur, kardiologësh europiane, ka këshilluar publikisht që pacientëve të prekur me COVID-19 duhet të jepen, të injektohen mjekime të cilat heqen pikësen e gjakut, të cilat sulmojnë pikësen e gjakut. Quindi più che una polmonite, il coronavirus è un'infiammazione vascolare sistemica Pra më che shumë se një pneumonomi, koronavirusi është një infekcion që qarkullon në venat e gjakut dhe organi pak që prekësh përkërisht zemra.
che coinvolge i vasi provocando queste trombosi, il cuore provocando scompenso cardiaco e complicanze cardiovascolari, i polmoni provocando delle tromboembolie polmonari, il cervello, anche in pazienti giovani sono stati visti numerosi casi di ictus, quindi non solo anziani. Duke goditur venat e gjakut, virus e shkakton tromboza, duke sulmuar zemrën, pra sta e shkakton një mos të furnizim të sakt në oksigen të mëshkrive, si dhe goditje në truqen e quam ictus në termë shkencor, dhe ky fenomen i fundit i ictusit është parë dhe në pacientët të moshës së re të infektuar nga COVID-19. A proposito di questo danno vascolare, importante volevo segnalare dei casi di bambini con sindrome di Kawasaki negli ultimi giorni, con aumento di percentuale di bambini ammalati con sindrome di Kawasaki. Per cyberket faktit të fundit, pra të dëmave vaskulare, dua të përmendu disa raste shqetësuese që janë sinjalizuar ditët të fundit, kur fëmijë janë prekur nga ajo që njihet si sindroma Kawasaki. Quindi con sindromi vascolari anche nei bambini Pra c'è un. i jep sindrom vaskulare dhe të fëmijët. Allora, Sì, dottore, mi avete spiegato molto bene la correlazione tra trombosi e polmonite e anche come agirebbe il virus nel corpo umano. Ma mi potete spiegare un po' più meglio le prospettive di cura e prevenzione, la sua opinione come cardiologo, perché mi avete cenato un po' questa cosa sul medicamento che possiamo usare. Pra, i kam shpjeguar, do, i thojmë doktorit, që na i shpjegove shumë mirë lidhjen mes trombozave dhe ftojes, pra, por edhe se si reagon virusi në trupin e njeriu. Megjithatë, a mund na e shpjegoj pak më mirë mjekimin, e kam fjalë për këtë hollusin e gjakut. Sì, volevo precisare che c'è una stretta correlazione tra trombosi e polmonite. Iniziamo col dire che la trombosi è un processo patologico che consiste nella formazione di trombi, quindi di coaguli, all'interno dei vasi sanguigni, per cui c'è questa scarsa ossigenazione e non c'è più una normale circolazione del Ma sangue. lejonet të them të theksoj se ka një lidhje midis trombozës dhe pneumonisë, sepse tromboza shkakton këto pikset e gjakut që normalisht nuk lejojnë kalimin e rregullt të oksigjenit në trupin e njeriut dhe se përpasoj edhe në mushkëri. Mentre noi chiamiamo polmonite interstiziale infiammazione molto seria del parenchima polmonare, per cui non avvengono più gli scambi gassosi a livello polmonare e c'è una conseguente insufficienza respiratoria grave, per cui il paziente va in terapia intensiva per la ventilazione assistita. Pra, pas shkaktimit të pneumonisë, të këtij infeksioni të rënë të mëshkrive, pacienti ka të pamundur të furnizohet normalisht me oksigjen dhe për këtë arsye ne jemi të detyruar pastaj të ndihmojmë me anë të aparaturave në Quindi procesin që lidhet si intubim në Shqipëri. con un meccanismo fisiopatologico complesso, ma conosciuto e ben preciso, quindi infezione virale, successiva ipercoagulazione e trombosi, scarsa ossigenazione e danno di tutti gli organi, quindi malattia multiorgano, prevalentemente polmonare, coscienza. E përsëris dhe njëherë, që kjo është një sëmundje që prek shumë organa. Dhe pas pikëse së gjakut, është infekcione që shfaqet në mushkëri, pa mjaftueshmëria e frymarrjes, pra është një sëmundje virale që prek të gjitha organët. In questo momento la comunità scientifica è al lavoro per studiare, oltre al miglior vaccino, anche il meccanismo patogenetico del virus. Përveç zbulimit të vaksinës, shkencëtarët po përpiqen të zbulojnë dhe mekanizmin patologjik të këtij virusi. Quindi il blocco dell'ingresso del virus all'interno del corpo umano, bloccando dei recettori che si chiamano spike, Duke u përpjekur të bllokojnë përcjellësit në trupin e njeriu që lejojnë hyrjen e virusit në trupin e njeriu dhe që ne i quajmë me termin spike.
Poi bisogna, secondo passo, è curare la persona già infettata dal virus, bloccando la replicazione del virus all'interno della cellula. Vetëm në hapin e dytë, ne duhet të përpiqemi të mjekojmë pacientët infektuar me virus duke bllokuar shumë fëshimin e virusit në qelizat të tjera të trupit. Quindi con blocco, con inibitori degli enzimi proteasi. Pra duke bllokuar me enzima të pasura me proteina. Impedire quindi la replicazione del virus nella cellula, Të ndalojmë shumë fëshimin e virusit në qelizë. ma il virus è un virus intelligente perché è dotato di correttori della sua replicazione virale all'interno della cellula. È Por un ky është virus një virus intelligente. inteligjent, ne quajmë inteligjent, sepse edhe nëse ai bllokohet tek personat infektuar, ai është i pajisur me korrektor, të cilët lejojnë me pas shumë fëshimin në qelizat e tjera të trupit. A questo scopo si sta usando il Remdesivir, un antivirale, che è un farmaco usato anche per Ebola e dovrebbe essere molto promettente e per bloccare la trascrizione dell'RNA. Per questo arsye, attualmente può perdere, io non mas, kuptohet, il stesso mjekim che perdere dikur per virus e ebolos, dhe mund të themi që është mjaft premtues. Un ultimo accenno volevo fare a questo virus strano, Duhet të shtoj edhe diçka të fundit për këtë virus të çuditshëm. è che usa degli abbaglianti, come dei fari abbaglianti, che abbagliano il sistema immunitario, per cui non si fa tanto riconoscere all'interno della cellula. Ai Usa per come do dei fari abbaglianti. ai ku virus per do disa mund të quaj si fare që nuk lejojnë imunitetin e trupit që ta shohë këtë virus dhe në mënyrë që ta luftojë. Pra në një mënyrë verbon imunitetin apo imunitetin e trupit duke i lejuar vetes pastaj të shumë fëshohet dhe duke mos na lejuar ne që ta njohim më mirë se si funksionon brenda trupit të njerëzit. A proposito della coagulazione, volevo specificare ancora Postai per te un pixel su Giacomo, dove ho detto che ti scamo su. che agli esami del paziente, tante volte, ci sono aumenti, degli indici di coagulazione, quindi aumento del PT e del D-dimero. Tek pacientët e prekur me COVID-19 vjen re pikse të shumta gjaku. Oltre ad aumento degli indici di infiammazione, come la PCR, un aumento della PCR, proteina C reattiva. Por gjithashtu vjen të re dhe shtimi infeksionet. Duke përhapje infeksionet në trupin e pacientët e prekur. Oltre al blocco della tempesta citochimica, quindi di questo abnorme rilascio di sostanze tossine infiammatorie, e quindi su queste due vie importanti, oltre al blocco del virus, si sta intervenendo in questo momento. A proposito della domanda che mi faceva prima, Pastaj për këtë pyetje tuaj të mëparshme, duke theksuar që virusi lëshon edhe element toksik brenda trupit të volevo njerëzit. anche dire, affermare, che il virus quindi ancora poco conosciuto. Dua Non të ha konfermoj tempi që di virusi sperimentazione. është akoma i panjohur. Është akoma pak i njohur. Il decorso della malattia è diverso da paziente a paziente Dhe zhvillimi i sëmundjes është ndryshe nga pacienti në pacient. e non ci sono tempi precisi di guarigione, cioè tanti pazienti da positivi ritornano negativi e poi si positivizzano ancora. Prandaj dhe ne nuk mund të caktojmë një kohë, pasi ka pacient që nga pozitiv bëhen negativ dhe pas pak kohësh bëhen pra pozitiv ndaj këtë A virusit. questo proposito volevo confermare che è molto importante sia l'aspetto della genetica, quindi della risposta immunitaria diversa da paziente a paziente. Prandaj në këtë pikë është shumë e rëndësishme reagimi gjenetik, pra imuniteti nga Questo pacienti në per pacient. esempio in Lombardia rispetto alla Sicilia o alla Sardegna. Dhe këtu kanë vënd ndryshimet që ndodhen nga Sicilia në Sardinë, pasi varet nga imuniteti, nga përgjigje, nga reagimi gjenetik çdo personi. E dentro Ma questo gruppo dei mediterranei forse ci sono anche albanesi, e dentro questi gruppi mesdetarish do tien dhe shqiptarët, apo jo?
Può darsi, però poi magari le spiego un attimo delle altre cause. Volevo specificare un attimo un'altra causa importante è la carica virale, cioè con quanta aggressività il virus ha aggredito soprattutto il nord Italia e non il centro e il sud Italia. Duhet t'ju theksoj edhe një detaj tjetër për të përgjigjur pyetjes suaj. Ka të bëjë me ngarkesën virale të virusit, do të thënë ku qëndron ndryshimi, pse ka goditur me kaq dhunë veriun në Italisë dhe jo jugun në Italisë. Ka të bëjë pikërisht me ngarkesën virale të virusit. A proposito quindi della domanda di queste prospettive di cura e prevenzione, ogni giorno il virus si conosce sempre di più. Le associazioni scientifiche stanno stabilendo delle linee guida e i ricercatori sono allo studio, naturalmente in attesa un po' alla volta del vaccino migliore, perché siamo in questa fase, in attesa del vaccino Per sai migliore, dobbiamo iniziare a impostare una terapia. përket mjekimit dhe parandalimit, ne çdo ditë dimë diçka më shumë për virusin dhe normalisht që mjekët dhe shkencëtarët janë përqendruar në gjetjen e një vaksine dhe jemi pranë gjetjes së një vaksine. Po jemi akoma në fazën e studimit për të parë se sa funksionale dhe sa kohë zgjate do të ketë kjo vaksin të pacientët. Dottor Giampaolo Palma, allora siamo arrivati nel questo punto. L'Università di Oxford si è dichiarato ottimista sul vaccino, che sarà presto, forse anche nel settembre. Voi che ne pensate? Avremmo garanzie sufficienti sugli effetti collaterali? Universiteti i Oxfordit është optimist për vaksinën, thotë që mund ta kemi në shtator. Ju vetë, doktor, çfarë mendoni dhe a do të ketë efekte ansore? Sì, dottore, in realtà volevo accennare alle terapie che stiamo facendo qui in Italia, Dovete perché farmi terapia che dei può applicare in Italia. piccoli accenni forse erano importanti prima di arrivare al virus, al vaccino, Pare se tombo vinto vaccina. se mi permette. Sì, certo. Allora, quindi in questo momento le terapie agiscono in modo molto semplice e conciso. Sul blocco del virus nella cellula e quindi del blocco dell'infezione virale, della replicazione virale con antivirali come il lopinavir, il remdesivir, inibitori delle proteasi e Attualmente altri che sono stati approvati in Italia da poco. Në terapinë që përdorim të pacientët e prekur me COVID-19 përpiqemi dhe përqendrohemi të sulmojmë virusin në qelizën që ka sulmuar duke mos e lejuar që të shumë fishohet. Pra, në pjesën më të madhe të rasteve, ne përdorim antiviral. Un altro farmaco molto importante utilizzato fino ad ora, attualmente sia in pazienti sul territorio che ospedalizzati in Italia, in fase 1 e in fase 2, è un antimalarico, il Plaquenil, che usiamo per fare la profilassi antimalarica quando andiamo in Kenya, in Africa, e questo blocca l'infiammazione. Një ilaç tjetër që ne përdorim për pacientët në fazën 1 dhe në fazën 2, pacientët e fazës 1 janë pacientët që mjekohen në banesat e tyre dhe pacientët e fazës 2 janë ata që shtrohen në spital, është dhe një ilaç kundër malarisë që pjesa më e madhe e europianëve e marrin nëse do të udhëtojnë në Kenya, do të qëndrojnë në Kenya dhe po rezulton mjaftë suksesshëm. Ecco, però volevo confermare che questi farmaci vanno usati nelle diverse fasi e un po' insieme, cioè non c'è nessun farmaco risolutivo. A proposito, Por më duhet të sqaroj se këto ilaçet përdoren në varësi të fazës së pacientit dhe ndonjëherë dhe mund të kombinohen nëse gjendja e pacientit është e rënduar. Pra nuk ka një udhëzim konkret, një udhëzim të qartë se në çfarë sasi apo se si mund të përdoren sepse varet nga pacienti në pacient. a proposito di quello che dicevo prima, bisogna un ruolo protettivo fondamentale sia sul territorio che nei pazienti ospedalizzati è bloccare questa ipercoagulazione, i trombi, sono farmaci di largo uso in cardiologia, per le sindromi coronariche acute, nelle trombosi venose profonde. Ne po përpiqemi dhe të pacientët që të fazës 1 që janë banesat e tyre dhe ato të fazës 2 të blokojnë fillimisht pikësen e gjakut, të shmangim trombozën.
come anche nella profilassi antitromboembolica dei pazienti allettati o anche nella profilassi tromboembolica nei pazienti che hanno avuto grossi interventi, per esempio gli interventi ortopedici. Por ne përpishme të shmangëm këtë tromboemboli dhe tek pacientët e shtruar në spital apo tek pacientët të cilët kanë pasur ndërgjegje kirurgjikale ortopedike. Quindi l'enoxaparina, il clexane, sino a risoluzione dei sintomi a tampone negativo. L'enoxaparina si lega all'antitrombina terza bloccando la coagulazione e quindi poi ha un effetto immunomodulatore e antivirale, bloccando l'adesione del virus alla cellula. Pra procesi normal është mbas mjekimit të pacientit për të shmangur apo për të zgjidhur pikësen e gjakut, më njëherë në fazën 2 hyn në skenë antiviralët. Quindi volevo precisare sul territorio e anche nei pazienti ospedalizzati da non somministrare però in caso di allergie, cioè da ipersensibilità oppure da malattie da Por sanguinamento. nuk e këshilloj këtë lloj mjekimi as në pacientët në banesë, as në pacientët e shtruar në spital, të cilët vuajnë nga alergjitë apo kanë gjakderdhje. A questo proposito della coagulazione, in questi giorni all'ospedale Sacco a Milano si utilizzano, oltre ad farmaci anticoagulanti, anche farmaci antiaggreganti. Questa è una novità. Në spitalin e Milanos, ditët e fundit, përveç ilaçeve që përdoren kundër pikësve të gjakut, aktualisht pacientët e shtruar sipas COVID-19 përdoren mjekime antiaggregante. Sono farmaci antiaggreganti molto più potenti dell'aspirina, Janë shumë të fuqishëm se aspirina. usati quando facciamo l'angioplastica percutanea o coronarica, per bloccare il trombo bianco. Për të cilat përdoren kur pacientët i nënshtrohen në një ndërhyrje kirurgjikale në zemër. Sono inibitori, di un recettore di piastrine. E hanno dei nomi come il Prasugrel, il Ticagrelor, il Cangrelor e sono attualmente gli ospedali stanno richiedendo un uso off-label, un uso compassionevole al di fuori delle linee guida, però i dati dei primi pazienti evidenziano delle guarigioni in pazienti ospedalizzati. Falë të dhënave për rezultatet që kanë dhënë këto mjekime apo kombinime mjekime, që janë të shumë spitalet që janë duke kërkuar leje për të përdorur këto mjekime dhe pse nuk përfshihen në udhëzimet, pra në ato linjat e rregullore të spitaleve për sa i përket luftës me pandeminë COVID-19, pikërisht për shkak të suksesit që kanë dhënë. Quindi blocco del virus, blocco dell'infiammazione nelle prime fasi, Pra bllokimi virusit dhe infekcionet në fazat e para. blocco della coagulazione con antitrombotici, antiaggreganti. Bllokimi in pikëse së gjakut. Ultimamente a Pavia volevo segnalare la sieroterapia. Kohë të fundit dua të sinjalizoj që në Pavia po kryet ajo që ne quajmë si seroterapi. Con neutralizzazione del virus nelle cellule, Me neutralizimin e viruset në qeliza. quindi si inietta del plasma dei pazienti guariti, donatori, per determinare immunizzazioni del paziente e sembra con buoni risultati. Për të përforcuar ose për të dhënë një godinë imunitetit të pacientit në mënyrë që ai të reagojë dhe duket sikur po funksionon. Naturalmente gli antibiotici nelle fasi di sovrainfezione batterica soltanto. Sigurisht duhet të përdorë dhe antibiotikët në fazën e superinfekcionit bakterial. Esempio macrolidi e cefalosporine, però attenzione all'azitromicina che allunga il QT se somministrata insieme con l'idrossiclorochina. Por duhet të kemi kujdes me azitromicinën, sepse nuk duhet të përdorur së bashku me idroklorokinën. Quindi a proposito dei cardiologi, monitoraggio continuo del paziente in terapia con
con idrossiclorochina e azitromicina. Pra këtë pacient që marrin këtë kombinime mjekime duhet të monitorohen vazhdimisht nga kardiologët. Altri farmaci molto importanti che tante volte alcuni pazienti reagivano bene, altri andavano in questa sindrome da infiammazione diffusa, insufficienza respiratoria, è l'utilizzo di farmaci sempre in via sperimentale che sono gli inibitori del rilascio di citochine. Janë dhe mjekime të tjera të cilat janë akoma në fazën eksperimentale, pasi në disa pacientë rezultojnë të suksesshëm, kurse në pacientë të tjerë kanë efekte të tjera anësore. Tutto ciò ci permette di evitare che il paziente, quello che non vorremmo mai, cioè che il paziente finisse in terapia intensiva perché non respira più. Per të shmangur ato që ne nuk do donim kur, pra që pacientët të përfundojnë në terapia intensive pasi nuk mund të marrë frymë në mënyrë autonome të pavarur. A proposito della domanda di prima, la malattia è divisa in tre fasi fondamentali. Së mundi andajt në tre fasi da shumë të rëndësishme. La fase di infezione virale, uno, iniziando sintomi come quelli dell'influenza normale. Që jep simptoma si gripe normale, se ftohore normale. Interessamento dei polmoni, successiva, quindi fase di interessamento polmonare con tosse, febbre con più di 37,5 da 40, entro in più di 48 ore e iniziale dispnea, affanno. Prekja moshkrive që shkakton më pas edhe një temperaturë mbi 38. E poi la terza fase è quella respiratoria, che è quella più grave. Është e frymarrjes që normalisht është edhe më e rënda. A proposito della domanda sul vaccino, il vaccino è sicuramente un farmaco indispensabile. Pastaj për këtë vaksinë sigurisht që është domosdoshme. È un argomento molto discusso, le persone sperano e lo speriamo tutti che arrivi al più presto. Është një çështje që diskutohet shumë, të gjithë shpresojmë që të vi sa më shpejt, që të realizohet sa më shpejt. La mia opinione, e credo quella di gran parte della comunità scientifica e medica, è che bisognerebbe non saltare le fasi di sperimentazione, cioè la fase in vitro, la fase nell'animale e la sperimentazione sull'uomo. Mendimi im, ashtu si dhe i pjesës më të madhe të komunitetit shkencor, është që të mos të ketë te kalime, mos të ketë hapa më shumë se ç'duhet në fazën eksperimentimit, në fazën që quhet in vitro. Adesso siamo nella prima fase sui volontari. Ne jemi në fazën e parë aktualisht të volontarët që kanë pranuar të marrin vaksinën. Non si sa ancora se il virus determina immunità, perché il virus muta molto, sembra mutare molto con notevoli capacità di trasformarsi. Nuk dihet ende nëse funksionon për imunitetin personët që merë këtë vaksin, sepse këtë virus ka karakteristika që pëson mutacionet të vazhdueshme. È un pezzo di virus indebolito che viene iniettato nell'uomo, scaricando quindi una immunizzazione e quindi senza provocare la malattia. Është një pjesë dobësuar e virusit, vaksina, që injektohet tek njeriu për të shkarkuar në këtë mënyrë imunitetin që në të ardhme do e mbrojë nga ky lloj virusi. Il farmaco deve curare, perché se no le persone potrebbero ammalarsi, per cui va bene, fate presto, ma bisogna che sia un farmaco sicuro, per cui un po' di pazienza. Duhet të jemi shumë të sigurt, sepse më pas duhet të themi nesër që nëse marrin vaksinën dhe ata janë të sigurt, pra e kuptoj që të gjithë mezi presin, po duhet dhe pak durim, pasi duhet të kemi diçka të sigurt në dorë. Allora, sì. Possiamo fare anche un'altra osservazione sui medicamenti della famiglia di eparina? Sì. Che li hanno usato, ce l'abbiamo novità su questo? Pra, në qofë se bëjmë dhe një vëzhgim për ilaçet e familjes eparinës, a ka të reja mbi këtë?
L'eparina, ripeto, va usata sia in pazienti sul territorio con iniziale fase 2 che sia nei pazienti ospedalizzati Eparina per përdoret si të pacientët në testa fazën 2, si dhe të pacientët e shtruar në spital. di. Naturalmente a dosi profilattiche nei pazienti con una clinica meno severa. E a dosi terapeutiche nei pazienti già ospedalizzati e con iniziale affanno. Ma le ribadisco che attualmente in Italia c'è un protocollo off-label che sta iniziando a curare i pazienti non solo con eparine, quindi con anticoagulanti, ma anche con antiaggreganti, e sembra un protocollo che stia funzionando. L'ospedale Sacco, che è uno dei primi ospedali che ha affrontato la tragedia in Italia. Atëherë, tek pacientët të cilët ne cilësojmë si në fazën e parë, pra që nuk janë të shtruar në spital, përdoren doza më të lehta të eparinës, kurse në pacientët të shtruar përdoren dozat që i quajmë terapeutë që janë më të mëdha në stasi. Quello che è importante all'attività antivirale, immunomodulatrice e antinfiammatoria, oltre che anticoagulativa, perché blocca l'ingresso del virus nelle cellule. Pra, ajo që do të thotë, spitali Sacco në Milano ka qenë ndër të parët që është përballur me valjen e infektimeve dhe ne kemi përdorur këtë kombinim mjekimi, i cili pikës të parë parandalon shmang pikësen e gjakut dhe më pas luan mjekimi antiviral për të lehtësuar apo për të kuruar infeksionin që shkakton virusi COVID-19. In realtà volevo consigliare che è ancora utile continuare ancora un po' il lockdown, magari altri 20 giorni. In Italia forse inizierà da lunedì con varie categorie che riprendono il lavoro. Per mendimin tim do të ishte këshillueshme që mbyllja të vazhdonte edhe për 20 ditë të tjera, dhe pse në Itali të hënën disa kategori do të rifillojnë, do të përpiqen të rifillojnë normalitetin, por do të këshilloj edhe 20 ditë të tjera mbyllja. Quindi continuare un altro po' questo distanziamento sociale, quel lockdown, ma continuare a lungo non è possibile perché non si possono tenere a casa tante persone per così tanto tempo. Quindi Por e kuptoj që nuk është mundur ta zgjasësh edhe më, pasi është pa mundur të mbash mbyllur në shtëpi kaq shumë njerëz për kaq shumë kohë. iniziamo a cominciare a saper curare la patologia nelle diverse fasi della malattia. Prandaj duhet të mësojmë si ta mjekojmë këtë sëmundje në fazat e ndryshme të patologjisë. In attesa del miglior vaccino possibile, dhe e prit speriamo che vaksinet arrivi al më più të mirë, presto. që shpresojmë të vi sa më shpejt. Quindi consiglierei, diciamo, quello volevo raccomandare alla ripresa, distanziamento sociale, continuare a usare le mascherine. Ancora per molti mesi ancora, per i medici usare dispositivi di protezione individuale, per medici e sanitari. Rekomandoj distancimin social, rekomandoj përdorimin e maskave dhe rekomandoj që personeli shëndetësor, mjek, infermier të përdorin mjetet e tyre personale mbrojtëse në spitalet, në qendrat shëndetësore ku punojnë. Oltre alle normali misure di igiene che dovremmo avere da qui a lungo tempo ancora. Si dhe masat e igjienës që duhet të vazhdojmë të ruajmë dhe të përvërtësojmë edhe për muajt të tërë akoma. E un'altra, l'ultima domanda. Dopo la vostra pubblicazione del 10 aprile, avete avuto tantissime reazioni o no? Pra pas pubblicimi tuo e në 10 aprile, keni pasur gogja reagime, apo Sì, lei mi chiedeva anche della differenza tra nord e sud, vero? Io mi Sì, avvio sì. per In mezzo realtà in Italia c'è stata una differenza notevole tra la tempesta
che ha sconvolto il nord Italia è la cosa un po' più attenuata che c'è stata qui in centro Italia e al sud. Në Itali është vënë re kjo ndryshim i madh mes stuhisë që se me goditë veriu dhe një val më lehtë në qendër dhe në jug të vendit. Pastaj po kemi. Almeno fino a questo momento, speriamo che Paktën non deri tani është. peggiori nel tempo. Shpresojmë që të mos përmbyset situata në të ardhmen. A questo proposito, volevo ricordare ancora il fattore genetico, Dua të cioè kujtoj edhe një faktor genetik. c'è la differenza di risposta immunitaria variabile da paziente a paziente. Reagimi ndryshëm i imunitetit nga pacienti në pacient. Il fattore ambientale, perché è stato visto che in paesi con allevamenti intensivi e in paesi su fiumi o di fianco a fiumi, il virus ha attecchito di più. Faktori ambiental pasi është vënë re që në vende ku ka le të themi më të zhvillu, blegtori më të zhvilluar, në vende ku ka lumenj, në vende ku ka banesa pranë lumenjve, virusi godet më shumë, prek më shumë njerëz. Quindi fattore genetico, fattore ambientale, carica virale, Faktori genetik, faktori ambiental dhe ngarkesa virale. cioè se in alcuni pazienti il virus è più forte, in altri di meno. Tek disa pacient virusi është më i fortë, të tjerë më pak. E forse il lockdown immediato che c'è stato al sud e al centro Italia dopo i primi casi in Lombardia, il distanziamento sociale forse è stato importante. Dhe ndoshta mbyllja më një hershme që ndodhe në jug të Italisë pas shfaqjes së parë të rasteve të para në Lombardi, duket se ka dhënë rezultate. La stessa cosa è successa in Albania, pra njëta gjë ndodhi edhe in Shqipëri. Certo. Però aspetterei un attimo, userei sempre un po' di cautela, aspettiamo l'estate, l'inizio dell'autunno Kur do të tregosh e ai quindi kujdesshëm. aspettiamo il decorso delle malattie, anche le condizioni climatiche. Non sappiamo nulla, non c'è nessuna documentazione scientifica di come agirà il virus ancora da qui al prossimo futuro. Duhet të tregojmë të kujdesshëm, të presim verën, të presim fillimin e vjeshtës, pasi nuk e dimë akoma, nuk kemë njohuri se si reagon virusi me ndryshimin e temperaturave, pra me ndryshimet klimatike. Quindi cautela e cauteliamoci in attesa del vaccino che arrivi al più presto possibile e che sia il più sicuro. Duhet të tregojmë të kujdesshëm në pritje të vaksinës së duhur dhe më të sigurt. E su reazioni, una frase, perché ci sono i limiti del tempo adesso. Sì. A proposito del post che ho fatto di notte, ho scritto di notte su A Facebook, kam shkruar natën në Facebook dopo atë postim. Aver assistito a delle videoconferenze con colleghi di tutti gli ospedali italiani, Pasi kisha kryer videokonferenca me kolegut e mi në të gjitha spitalet e Italisë. cioè pneumologi, cardiologi, immunologi, Kardiolog, pneumolog, immunolog. anatomopatologi, e dopo gli scambi di notizie con medici e ricercatori, questo virus è diventato virale, ha fatto il giro del mondo. Pas shkëmbimet të mendimeve, të opinioneve, të eksperiencave për këtë virus. Questo per me è stato un grande piacere, mi avete contattato voi dall'Albania ed è un grande piacere. Është një kënaqësi e madhe për mua që më keni kontaktuar që nga Shqipëria. Mi hanno contattato anche da New York, dall'Argentina, dal Brasile, dal Perù. Më kanë kontaktuar edhe nga New York, Brasili, Peru. Mi fa tanto piacere, diciamo, perché ciò che osservavo io di notte, 20 giorni fa, è confermato non solo da approvazioni dell'AIFA, cioè i farmaci che scrivevo sono quelli attualmente utilizzati in Italia e penso in questo momento. Më vjen mirë sepse ajo që un kam thënë para 20 ditësh është ajo që un po shoh se po ndodh tani, pra për E ilaçet non që po solo da përdoren. Quindi non solo da approvazioni dell'AIFA, ma anche da pubblicazioni su riviste internazionali come The Lancet, una delle più serie riviste nel mondo. Dhe Quindi është një mjekim që fatmirësisht është aprovuar, është miratuar dhe është publikuar dhe në media prestigjioze që i përkasin fushës të mjekësisë.
Quindi alcuni mi dicono la sua teoria, ma in realtà non è la mia teoria, è quello che io vedevo e che è stato confermato poi dalla pratica clinica di tutti gli ospedali in Ju Italia. thonë që është teoria ime, por nuk është teoria ime, është të thjesht ajo që unë vëzhgoja nga praktikat klinike që kryeshin në spitalet e Italisë, edhe u konfirmua. Ok, anche la teoria viene da osservazione, così. Così. Mira, la Ma da teoria conoscenze viene da vedere. scientifiche, dal confronto continuo con i colleghi, dall'osservazione dei Sì, pazienti. sì, sì, sì. Është un Bravo. vëzhgim që ka ardhur Quindi dhe pastaj është aspettiamo, shpërblim edhe në impariamo a spitale, dhe curare tutte la le malattie. malattie. Va bene. In attesa del vaccino al più presto possibile e il migliore possibile, questo volevo precisare. Prandaj duhet të vazhdojmë të mjekojmë të Certo. stëmundur në pritje të vaksinës më të Allora, mirë dhe më të dottore, sigurt. in Italia si usa la frase che è stato chiaro come un cristallo. In Albania questa frase è stato chiaro come una lacrima. Pra, jeni qartë si loti. Così, è stato un grandissimo piacere il suo intervento nel mio trasmissione. Ancora non sono venuto, ho viaggiato tanto nel mondo, ancora non ho avuto il piacere, cioè il piacere di venire in Albania Kam udhëtuar shumë e nëpër botë, s'ka giuro pasur che atë verrò il più punën si turist, presto possibile da turista. por do vi sa më shpejt të mundoj si turist. O come lettore di una conferenza scientifica, o se sì, lettore di conferenze scienziate. Se mi invitano sarò a disposizione. Nëse më ftojnë, do të jem në dispozicion. E volevo anche ringraziare in questa occasione il governo albanese Dua të falenderoj perché ha qeverinë shqiptare inviato nei giorni për scorsi dërgimin e personelit shëndetësor. un gruppo di medici e sanitari che è stato a Brescia, in Lombardia, Në Brescia. e ha aiutato in segno di solidarietà i medici e i sanitari in Italia. Quindi tante grazie Të cilët ndihmuan kolegët e tyre italian, kështu që Delle ju parole. falenderoj. Grazie, dottore. Una buona giornata e anche ci sentiamo presto. Ciao, ciao. Buona giornata a voi e grazie. Arrivederci. Ditë në mirë dhe faleminderit. Mirë pra, ky ishte dottor Gianpaolo Palma, i cili është kardiolog dhe i cili shpjegoi në mënyrë të qartë, detajuar, jo vetëm protokollin mjekësor që këshillohet, jo vetëm masat, por mbi gjitha nga vëzhgimi i tij datës 10 prill, nga 50 autopsi, ai vuri re dhe këtë tezë bëri publike që njerëzit nuk vdesin nga Covidi, nuk vdesin nga pneumonia, por vdesin nga tromboza. Dhe të paktën ai parashtroi këtë vëzhgim edhe në Shqipëri dhe dha dhe rekomandimet e duhura për medikamentet që mund të përdoren, kombinimet, kujdesin që duhet tregojmë dhe gjitha këto me radhë. Këtë intervistë uroj që gjatë ditës sotme në ABZ ta citojmë shpesh, ndoshta edhe ta japim, ta ritransmetojmë, por do ta keni të plotë në kanalin ton të dedikuar në YouTube dhe është një intervistë që duhet ndjekur me shumë vëmendje, jo vetëm nga njerëz të thjeshtë, pavarësisht se gjuha që ai përdori ishte tejet popullore, por edhe nga personeli shëndetësor.